O, të pas të gjishi, të ka vdekur gjishi. Po, jo, o gjishi, jo, jo, o, nuk baba. E vdekur. Fare, o mi që ka vdekur, po që deri të gjithë tu me mua ju kemi vdekur të gjithë, mo? Po jo, ma, o baba. Mos, mos të lip. Po skleroza të shqipën. Po nuk dojë do të mu, o baba, o baba, nuk ke vdekur, jemi këtu, jemi të gjithë, djali ytë, gjëmbesa. Këtu. Debidja tje, gruaja e djali tëndë. Pas kemi vdekur familjarisht, mo. Po nuk kemi vdekur, o baba, mos i thuaj vajzë. Kemi vdekur, po kemi vdekur, le, ju s'ju tregoni fëmijëve ju. Kemi vdekur, kemi kemi ardhur në botën tjetër. Po s'kemi vdekur, mo baba, as asnjë. Jo, jemi në këtë botë tash. Jemi, shiko, ka televizor atje. E, dëgjoj babai, pas babai. Po ça ça ndodhi që vdiqim të gjithë, bëm aksident. O gjyshi, jemi shëndoshë, mirë jemi të gjithë. Ja, ja, ku jam unë, shef. Me lutem mend çu baba. Me lutem mend çu baba. Kupton ditë që janë gjyshi, s'të thon këta që ke vdekur se je e vogël. Po mos i thuaj more vajzës ashtu, more mos i thuaj vajzës ashtu se është e martë, është terst. Na çmende. Po baba, thjesht është një ditë terst. Na desh, nuk është, domethën, po të kishe vdekur ti nuk do ishte e martë. Domethën, a kupton ti? Amen. Që që është e martë, sop nuk e vdekur, thjesht di tersi, ti e këtu, ke arruar, po qëta... Shiko, ka dhe televizor atje, hape me ti, hape... Hape të lajme të atje, ja, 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 sport, sport. Mos se ndi, sport. Ja ku jeti, baba, kur ke qeniri, si të bitë. Ja, ke qeniri atje. Të lutem... Sa të kishin dalë puqërat, shiko... Qishi... Të lutem, mos e ndi sa të dresh televizori, se dele dirama dhe është ters. Po është tes, po li... Sa dela i në televizor, më thujem vërës të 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 Dorim në shpinë, qa të shofim ne? Edhe se ndrojmë, do të se nga delë basha, atje tërë, si sojnë. Qa e mua me t'i bërë? Qa babi, qa ka basha, më babi? Po qa ka basha, në linja, mos në përmeri këto e mërë të shi. Se dje ishte duke e para i bërë, bau ja dha televizori. Kush? Është tërës, mos le vizni nga vëndi sot, ju lutëm. Shiko, në një ditë tërësi, shkohet në përdhoma, mba në sytë nga tavani, nëse bjen tavani, mba në sytë nga tavani. E nuk ka kohë se do ndej rrobat. Po nuk ndej rrobat, ja. Po si mund nderesh rroba ditë marrë, do të vdes baba i mua. Do të vdes ai. Kush të vdesi, kush të vdesi. Po ne kemi vdekur, mos të vdesi baba. Po mos të hy, o baba. Po do vdes di herë mua, vaje. Po mos të hy, ti ke vdekur, mos të hy. Ti ke vdekur. Nuk ka vdekur. Ai, shikoj ka vdekur. Po jo, nuk ke vdekur. Po të bësh baba, po të bëj të tërpo. Do iki të ndër rroba, se është mirë, nuk është tërë, është mirë, more, të vdes vjeri, more, të vdes, më në fund. Po cili, po nuk vdes, ose shë marë, ta thash dhe i herë. Po ndër rroba, të vdes, dorë me një. Dhe jo, që i tha mo? Po së thot gjë mo baba. Dhe jo, po nuk vdekur mo se kemi vdekur të gjithë. Po thoi një fëmive që kemi vdekur të mbledi mëndë. Nuk ke vdekur o baba se me luajt e mëndë që jemi gjithë. Po kam vdekur mo, kemi vdekur mo, po që nga lanë që se erdi njëri të nga presi të ashi. Do nga vem në parajsa, në fer, nga lanë, tu të kjo dhoma, që shkjo të ashi. Jemi në shpi mo gjithë të bukur njëri. Po s'të thonë më shpirë të gjyshit, po jemi si ata fëmijët e vegjil të ai filmi i The Others me Nicole Kidman, që jemi ne fantasmat, po kujtojmë të anë tjerët. Kemi vdekur, ne jemi film horror të. O baba, po lërë mëse nga smoni, ama se skrero të bëndë vetën të ashtë. Babi! Keme shumë vetëm një qorape? Të vdesi gjyshi! Amen! Si të vdesi gjyshi, po? Gjyshi të tihas të të tjasit i të tash jere! Se kam vdekur, nuk vdes do të dy herë! Lërë, mos ja
Lërja! Lërja! Mos ja hiq! Mos ja hiq! Lërja! Lërja, moj! Po shi si ka ta gjithë, moj! Moj ti, zus ke mutit! Moj ti, do a heqim se qëtëm dë njërë! Kemi bërë atë videt, kemi vdekur të gjithë! Ti jebje makinës të ngërët mordja! Unë jebje makinës! Po ti jebje ti se të kam parë unë që që shbëndi kur jebë makinës! Dhe vizë marshin! Me qëtësi, po nuk po jebë... Po sëshmë, o baba, jemi gjallë, moj... Jemi gjallë, moj, jemi në jetë! Jemi në dritë të vërtetë! O baba, je gjallë, moj, baba, je gjallë! A, kumëton që je gjallë? Më shiko mua! Je... Lëgja. Po kemi vdekur më, o shpirti babaj, dhe gjo. Po si mund kesh... Dhe gjo të të bëj babaj një prov të thjesht. Të vdekurit nuk ndjejnë dhimbje. Po. Ik merë një piru, një thik, ajde ngulja babaj. Më si një piru. Po më dhëmbi. Më si një piru, hanxar, të kjo. Hanxarin e... Hanxarin do rrëve për të tëmneve. Hanxar. Mama e ime nuk të bjene qatë. Piru, moj thash, piru. Po piru, moj thash. Ju mos më lejoni të kemi gjuna thot. Po kemi vdekur me babain tim. Kavalun e pas, nuk ka as ke piru. Bjerë. Bjerë. Po s'ka val, mo nuk ka val në fermë more. Po jo më gjysh, jo. Fort. Dëgjoj, i dashur baba. I dashur babun pirunit. Do ta provoj vetëm pak, vetëm të lutem shumë mos largohuti se do ardhi shkuat. Po kemi vdekur, mo nuk të dhëm më burit. Po nuk të dhëm më burit. E shikon. Na. Pas kemi vdekur me çan. E më të pisë se ke vdekur dhe ti qapër! E, dhe jo, ot! Pas kemi vdekur... Ha, të dhëmbi gjyshja? Dhe jo, provoj dhe njerë ma të thikëm, se me të se ndjeva mirë. Pas kemi vdekur... Putë! Hajde, hajde! Ullu, baba, ullu të dhëmjekoj. Baba, vdisi qëtë. Dhe jo, një dëshirë kam. Për parë se të vdes. Kemi vdekur gjë. Jo, gjyshi, jo, gjyshi!